Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta përmes një deklarate për mediat sot ka folur në lidhje me një projekt vendim të publikuar për të prishur banesat mbi 50 vjeçare që paraqisin rrezik. Meta ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se po u grabit pronat shqiptarve. Janë vënë në shënjestër pronat e zgjedhura të qytetarëve që gjenden kryesisht në qendër të Tiranës dhe të qyteteve të tjera kryesore të Shqipërisë. Pikrisht sepse ndërtimet në këto zona sigurojnë fitime maramëndse për klientët e qeverisë, për oligarkët, narkotrafikantët, ku pastrimi parave të korrupsionit dhe gjithë burimeve tjera kriminale të kryet pas një pengesë. Si pas një vendimi të qeverisë, të gjitha objektet që kanë mbi 50 vjetë që janë ndërtuar, do duhet i nënshtrohen auditimit teknik. Kjo do të konsistojë në kryerjen e një ekspertize të thelluar për të vlerësuar gjendjen teknike aktuale dhe kapacitetin mbajtës të objekteve. Në rast se vlerësohet se objekti nuk përmbush kushtet teknike, i hapet rruga riparimit ose prishjes. Si pas projekt vendimit të qeverisë, subjektet që do të bëjnë auditimin teknik të objekteve do të përzihen nga njësitë vetë qeverisjes vendore dhe jo nga vetë pronarët objekteve, ndërkohë që auditimi teknik do t'i vihet në dispozicion Institutit të Ndërtimit për kryerjen e oponencës.